veç asaj drame që dëgjuat nga vetë qytetarët atje, më të shtoj që me dhjetra për tyre janë plagosur, arrestimet të zonjave 7 zanë, 5 mujshë, 6 mujshë, dhunë që njerëzore, ndaj djemëve tyre, fëmijëve tyre, dhe e gjithë kjo, e gjithë kjo makabritet, është bërë vetëm në emër të paras, sepse aty nuk ka një projekt për qytetin. Ajo rrugë ka qënë, dhe po e njëta rrugë do të mbetet. E vetëmi arsye, pëse është bërë gjithë kjo luft, se da i 20 milion euro që i ne flasim, për këtë mazhorancë që vjedhë çdo ditë qindra miliona, janë thërrimet dhe bakshishet për drejtorët e vegjel si Afrim Qëndro. Kurse qeveritarët e mdhej, me Erion Veliajn dhe me Edi Ramën, qindrat dhe milionat e eurove të tyre tek Unaza i kanë tek palatet. Dhe aty ju duhet të dini që janë 90.000 metra katror ndërtim, projekt për ndërtim, për palatet. Nga 10 kate një palat janë 900.000 metra katror. Nga 1.000 euro për metra katror janë 900 milion euro. Dhe prandaj atje është përdorur gjithçka. Dhe prandaj atje ishte përfshirë Ministria Energjetikës, Kryeministria, ARSH-ja, Ministria Brendshme, i gjithë shteti, sepse aty bëhet fjalë për një shumë parash shumë të madhe. Projekti është 90.000 ndërtim në 90.000 palatet. Patjetër, po ju vetëm sot po të shkoni atje keni të paktën 10 palate. Dhe pas Astirit, palatet vazhdojnë sepse shërbejnë për pastrimin e këtyre parave që këto vjedhin dhe nuk justifikojnë dot, siç është këtu për shkak, që është një tragjedi. Do të thonë, një palat aty ku ishte shesh mes lagjes, palat tjetër. Rio Veliaj nuk këtë dënë... Mbaj pak lartë atë se ajo që nga, do më thënë, në mes të... Në mes të gjithë, tani ju shpjegoj. E gjithë kjo zonë këtu, është pas Astirit, e gjithë kjo zonë këtu është komplet e mbuluar me palate. E gjitha. Në mes ka patur këtë shesh. Ku parkosh, shesh. I përbashkët i palate. Shesh, ja, si që është tani, shesh. Këshu. Dhe, Rion Veliaj në mesin e tyre vendosë, thot, një palat tjetër, dhe për kë? Për Edmond Begon, njeriu i përfshirë edhe tek afera korruptive. E ke sigurt? Po pa tjetër, kjo ka dalë publikisht, se ka mohuar asnjë. Qofse tjetëri nuk e mohon, mbaron apo?